Rreth 3500 persona çdo vit diagnostikohen në vendin tonë me kancer. Kjo shifër sipas mjekëve mund të jetë edhe më e lartë, pasi ende nuk ka një regjistër kombëtar të dhënash për këtë sëmundje. Ne kemi një institucion zyrtar që është regjistri ndërspitalor i kancerit në QSUT. Sipas këtij regjistri, çdo vit në Shqipëri diagnostikohen rreth 3500 raste të reja të kancerit. Megjithatë, siç thash, përderisa ne nuk kemi një regjistër nacional të kancerit, i cili të regjistrojë të gjitha rastet e kancerit që diagnostikohen në Shqipëri, nuk do kemi të dhëna të sakta. Vendin e parë për numrin e lartë të prekurve mban kanceri mushkrive, më pas renditet ai i gjirit, rrugëve urinare, e pasti kanceri i sistemit nervor qendror. Për numrin gjithnjë në rritje të kësaj sëmundje, mjekët bëjnë përgjegjëse mënyrën e të jetuarit, pasi vetëm në 5 deri në 7% të rasteve shkaku është genetik. Ndonjëherë këto defekte gjenetike janë të lindura dhe si rrjedhoj pasi ka pësuar një kancer, ai mund të pësojë një kancer të dytë. Në Shqipëri, rastet më të shpeshta janë kanceri i mushkrive, kanceri i gjirit, kanceri i vijave urinare dhe kanceri i sistemit nervor qendror. Shqetësues për mjekët mbetet kanceri i gjirit për shkak të diagnostikimit të vonë të tij, gjë që sjell 15% të vdekjeve te gratë që preken nga tumoret, ndërsa nëse ai kapet deri në masën 1 cm, në 80% të rasteve është i shërueshëm. Derisa kanceri i gjirit arrin 3-4 mm, duhen rreth 6 deri më 8 vjet. Dhe që nga koha kur kjo është 3 mm dhe sa bëhet 1 cm, kohë në të cilin ne mund ta prekim me dorë, duhen dhe 4 deri më 6 vjet të tjera. Praktikisht ne kemi 12 vjet në dispozicion për ta diagnostikuar në kohë kancerin e gjirit dhe për t'i bërë një mjekim të suksesshëm, i cili në një shumicë rastesh përfundon thash me shërimin e plot. Përbën 32% të tumoreve malign në të dy sekset, është përgjegjës për 15% të vdekjeve në gratë nga sëmundjet maligne. Risku i incidencës të kancerit të gjirit rritet me rritjen e moshës. Mosha kryesisht është mbi moshën 40 vjeç, megjithse vitet e fundit ka një rritje të incidencës në moshat më të reja, përfshirë dhe moshat ndëm 35 vjeç. Kanceri cilësohet nga mjekët si vrasësi i dytë pas sëmundjeve kardiovaskulare.